Salavat kryetare dhe dua një përgjigje tëndën për këtë. Në fakt, një prej gjërave që Kurti përdorim fushatë kundër jush ishte lidhja me biznesmenët e suksesshëm të PE-s. Duke u munduar që këtë ta prezantoj si diçka negative. A ishte kundër përgjigje e qëllimshme juaja fakti që shpallet Lukën, devollet edhe Kelmendin deri qytetit realisht? Po, janë biznese që operojnë që 40 vjet, unë e di që mendësit e tilla mendojnë me kriju biznese të reja, edhe pse këto biznese i kanë ndihmu shumë për marrë pushtet. Sidomos devollet i kanë ja pare kështu pa dhimbë. E tash ajo është u kthy të kundërtën atyre, po është në ndërzjezjen e tij dhe atyre që i kanë ndihmu atëherë. Okej, kjo ishte deklaratë e fuqishme. Faleminderit shumë kryetar. Hajde Arben kaloj. Ishte kryetari PE-s. Do të vinë në PE për të freskuar tek ajo pishinat tek plazhi, të është bërë me plazh PE-ja. Live me lëshu aty. Do të lidhemi drejt për drejt nga plazhi në PE. Hajde. Ishte Gazmend Muhaxheri në një deklaratë bombastike. Paramendo duke u hedhur në pishinat në live në kohë të verës. Po pse jo, do ta bëjmë. Pse jo? Se të mos e bëjmë.